Përshëndetje Frosher, mirë se vjen podcast. Ju jeni njohur si aktivist, deputet, figurë që shpesh nxit diskutimin publik. Një pushtet konsistent i majt, domethënë prej mas luftës Kosova nuk ka pas asnjëherë pushtet majt. Arsimi publik, shëndetësia publike, përgjithësi shërbimet publike, pensionet, synon me i shpall luftë medjave, me i shpall luftë sistemi drejtësisë. Ekzistojnë partitë e majta dhe djathta. Unë nuk besoj që sistemi kapitalist është zgjidhja e duhur për botën. Kush janë të majtët edhe kush janë djathtët? A ka një rrezik kur një parti politike bëhet vetëm antidikujt? Ka njëherë nuk mjafton veç me fol kundër, e duhet me qenë më i qartë edhe në çka je prov. Nuk ka qenë gjendje që ty në oligarkëve me urrit tatimin, qa po dën ti ma shumë? Sa ma shumë treg i lirë, aq ma shumë zhvillim. Problemi është që qaj tregu i lirë që na do këtë neve që është i lirë, nuk është bash i lirë. Kapitalizmin duhet me zëvendësu. A beson që njerëz që fitojnë ma shumë, duhet me kontribu ma shumë? Nëse ishit konjën qeveria, i shkon sa një parë që ju e kishit bo? Kur rinia nuk përfshihet, a është mungesë perspektive sa mungesë besime? Domët që ja bojnë shoqënisë, edhe mos me pas reagim. Cili model qeverisës është më i mirë? A ka diçka që njerëz nuk e kuptojnë siç duhet për ty? A ka najsen sa dush, po mendoj, a ka najsen që e kuptojnë. Fillimisht u dënuat me 8 vjet burgim, por më vonë gjykata e apelit anuloi vendimin dhe ju liroi nga akuza për terrorizëm. Kjo është shumë politike, s'është veç personale. Po drejtësia s'ka çare parë në vend sepse